Pash diçka që në këtë revolucion nuk pash flamur amerikan aty, se në zakonisht shikoje flamurin amerikan në çdo revolucion që thoshte Saliu, po tani nuk shoh më flamur amerikan, të më dhënë që është ndarë si pari, si të thuash, nga Amerika. Megjithatë, unë do fokusohesha tek protesta, nuk do ta quaja revolucion, se këto fjalët revolucion janë fjalë majtiste më tepër dhe nuk pëlqejnë shumë, po do fokusohesha tek protesta dhe mendoj, si idiat, mendoj që protesta është diçka shumë e mirë, diçka që i shërben për ta sjellë këtë qeveri me këmbë tokë, sepse këta me thënë të vërtetën, ta e kanë dalë jashtë çdo kontrolli. Qëllimet e protestës janë disa, për shembull një qëllim është që të tërheqë vëmendjen e opinionit publik, gjë që Saliu po e bën shumë mirë, sa i është politikan i thekur për këtë. Diçka tjetër është që duke tërhequr opinionin, vëmendjen e opinionit publik, të japi lajme të reja, dhe ai përsëri po e bën këtë. Ja, sot e dje, pa dje kur tha, kanë dhënë ato lajme të roz, që unë mendoj që banalizojnë atë çështje me Ganigov, dhe nuk ka pse një çështje e rëndësishme si çështja me Ganigov, sepse është me gjithmonë çështje e rëndësishme të banalizohet me këto që nxjerr Saliu, me këto historira roz. Këto mendoj që i bëjnë dëm protestës. Po pse në mendimin tënd, pse një politikan i thekur siç the dhe vetë që është Zoti Berisha, ja lejon vetes të merret me këto histori të roz? E sepse, si çdo gjë tjetër, edhe çështja mekanike, po fashitet. Gjëja më, si thonë, historia më e fortë, 2-3 ditë mban, ditë në 4 harohet. Dhe besoj se Zoti Berisha ka marrë pak informacion nga ai te i sikueshmëria e Big Brotherit dhe kërkon të fusi dhe mekanikë si historia Big Brotherit. Ta fusi në këtë ri edhe atë temën e Meganovit, po mendoj që është shumë e dëmshme ta bëj këtë. Ai po mundohet ta mbajë në këmbë çështje Meganigov, pra duke futur si thua historira të reja, kjo çështja Roz, mendoj që sidomos me anëtarët e qeverisë mban opinionin publik pak të angazhuar, kush janë këta, çka ndodhur, që kupton, është mjeshtër i komunikimit dhe i mbajtjes së opinionit. Do më thani, i bërje së revolucionit për të arritur ato qëllimet e veta, dhe këtë po bën. Me gjitha të thash, duhet fokusohem më te për tek protesta, dhe unë jam pro protestës, pra protesta ka si e diçka të mirë, se ka informuar, jo vetëm opinionin publik shqiptarës në Shqipëri, nuk besoj se ka njëri që nuk e di më këtë punë me Ganigovën, po mendoj që ka informuar edhe opinionin publik europian dhe se elitën ndryshme europiane për atë skandal që ka ndodhë me Zotin Rama, dhe kjo është diçka e mirë, sepse është një skandal. Mi po problemi që kam unë, dhe problemi që gjithë duhet kenë është që to protesta kanë zakonisht dhe efekte anësore. Efekte anësore janë kush i bën këto protesta. Dhe fatkesisht të protest për organizon një njëri që të gjithë selit e Evropës e ditë që është pagur non grata nga Amerika për çështje korrupsioni. Protesta ka gjithashtu një efekt anësor tjetër, se si thua që e përgatit, i rrit pritshmërit dhe i përgatit njerëzit që do arrim, do rëzojmë qeverin, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, dhe në të vërtet, sa e që tilet në protesta, i dhe në ca fishek zjarë, biles unë parës të qka në insertin tuaj dhe e kam parë dhe vetë, do më thënë gjatë kohës protestës, që një djalë vartë i përqafoj policët dhe puthi policët, duke një gjopë se e putre. Qartë. Unë këtë nuk e pash në protestën apo në revolucionin që bëri në 8 janar Zoti Berisha kundër vlerëve, kundër djemve të vetë, mund të gjuash on, apo demokratët kundër njëri tjetrit, ku nuk pash njëri që të puthe e përgjafoj, po pash njërës me leva, me shkale, me eselianin, me shkop gome, që apo të kërë në protestu me 8 janar, falë. Dhe Selianin me shkop gome që ja bën të kokën më të putë se barku protestuesve të Zotit Berisha që kishte quar aty. Pra, këtë sjellje që pash nga përkrasit e Zotit Berisha me policët e Edvin Ramos, nuk e pash ta bëni me vlezit dhe miqtë e tyre të Partia Demokratike. Ka dhe një gjë tjetër që besoj që kjo protest është u zhvillua, si thuash, më përpara se sa duaj. Protesta si qëllim kanë ndryshimin, ai është qëllimi përfundimtar i protestës. Në Shqipëri, Edvin Rama nuk do largohet, nuk do japi dorëgjë sigur. Jo Saliu të thot, po edhe me Ganigovi të thot, nuk ka për të dorëgjë, se s'ka pse japi dorëgjë, sa i fitoi zgjedhjet janë në rregull, po zgjedhjet janë fituar.
E vetëm një ndryshim, vetëm ndryshim në Shqipëri vjen me datë 14 maj, në zgjedhjet e 14 majit. Mendoj se kjo protest po shfrytëzohet, si thua, ka dhe një efekt anësor si pon derë dhe qeverisë, se po e po përdoret si një shfryrje valvule urrejtjes ndaj qeverisë shumë kohë përpara se të arrijë 14 maj, dhe në kohën që të arrijë 14 maj, efektet e kësaj urrejtje, efektet e këtij skandali ndaj Edvin Ramës, pra ndaj me skandalin me Ganigal, do jenë shumë të mefta, shumë të zbehura. Shumë të pakta, shumë të zbehura se sa janë tani. Dhe kjo protest me dojë se këtë bon, po të ishte gjetur një kohë me përstaqme, pra disa kohë për para, disa javë, si të tuash, apo një muaj për para se të bëshin zgjedhjet. Do të kishte një mobilizim tjetër të elektoratit të paknaqur, po thua? Një sinkronizim më të madh të elektoratit të paknaqur, po dhe të njerëzve të cilët nuk janë as me njërën, as me tjetërën, po e shikojnë të skandal të Edvin Ramës, një skandal komtar, sepse është një skandal komtar.